Çështje zoti Krashi, komisionet hetimore të hapura tani. Do prodhojnë gjë? Patjetër, atë kanë për detyrë për të bërë. Dhe unë vere që jemi në hapat më të parë, në fakt komisionet hetimore janë komisione me kohë të kufizuar 4 muaj, ata duhet punojnë fort, por ndiqen disa procedura. Dhe procedurat janë atë të jo dhe pyetja e dytë, në rastin e komisionit hetimor për sistemin Teams. A dolet keq sërish si majorancë me deklaratat që ka dhënë qoftë ministri i brendshëm, qoftë kryeministri? Mi nxjerrin të dhënave? I ke dëgjuar deklaratat krahas? Në sensin e kujt? Në sensin e nxjerrjes së të dhënave personat e përfshirë në të ne nuk mund të hyjmë në një komision parlamentar hetimor dhe të nxjerrim konkluzionet, pastaj të bëjmë analizën. Është drejt. Zoti Baçi? Jo, ka një problem. Plotësisht dakord me zotin Krashi se s'mund të hyjmë në konkluzione pa mbaruar hetimi parlamentar i komisionit që ka për detyrë. Por ne kemi një arrestim të bushëm të drejtorit të IT-s nga prokuroria. Një akuzë. Akuzë është me arrest shtëpie, absolutisht. Masat. Dhe kemi deklarat të kryeministrit në gusht të 2023-it, ku shprehet hapur se këto janë thjesht tymnaja, nuk ka asnjë lloj problemi, është një shpifje, është një gënjeshtër dhe e anashkaloi. Në fakt, kemi një ndërhyrje në sistemin Teams, është vërtetuar tashmë që zotëria në fjalë Ervin Muçar mos gaboj, është një i emëruar jashtë çdo lloj kriteri, absolutisht i janë dhënë tituj dhe gradat në një kohë shumë të shkurtër dhe sa ka vajtë atje ka dhënë urdhër varësve të vet për të futur në mënyrë të paautorizuar me ai në IT për të marrë gjithë të dhënat të hedhin në një USB me deklaratën sfiduese do ta quaj apo dhe naive që vajtë ti marrë që ti ruajnë kasafort se mos i hakerojën të huajt. Pra, është një paradoks i vërtet dhe këtu është dukshëm. Kjo tani është çështje në duart prokurorisë, absolutisht komisioni hetimor parlamentar nuk janë hetues, as gjyqtar. Nuk është qëllimi komisionit hetimor. Jo, absolutisht, por nuk është qëllimi as për të bërë avokatin e këtyre dhe unë vëre, unë jam pjesë të komisioni hetimor i Teamsit, vëre një gjë e kam thënë në 3 mbledhje që janë bërë krash, sinqerisht u kam bërë thirrje kolegëve të opozitës dhe të majorancës, ta bëjmë këtë komision hetimor parlamentar, ta ngrënë në nivelin e ligjit të një komisioni hetimor parlamentar, ta ti ligjit të miratuar në mënyrë të njëanshme me plot probleme dhe të kontestuar nga ne, por në fakt ishin sall për zvotimin. Por në fakt u hartua në fund e pranua. Mos të futen, u hartua nga Juve dhe thjesht u pranua edhe me idenë që edhe ashtu siç është bërë për të ndihmuar Juve të majorancës për problematika që keni, përsëri ka hapësira për të bërë transparencë me publikun. Por çfarë ndodh? Menjëherë deputetët e majorancës janë arrestuar dhe kanë filluar të bëjnë avokatin mbrojtëse. Ky është në fillim, ky është kryetherës, duke kontestuar çdo gjë, duke kontestuar për zgjedhje ekspertëve, tek si merrje në pyetje, pse do marrim atë, pse këtë, që në drejtim duke dhe dështuan komisionin për Teamsin që u mblodh ditën e premte, me debate krejt bosh, një nën kryetar, zoti Gogu, që u duk që në fillim si duke të ishin heqë veshin nga partia, për arsye të komisioni i shëndetësis, ata e pezulluan, e blokuan, nuk paraqitet majoranca. Nëse është vërtet, pra të flasun, se jam antarës vëndësues, por se të dëgjohet më shumë vëmendje, ndryshimi midis në analizën tonë se ka shumë gjashmëriore, shpeshherë ka mbivendosje të mëdha. Ndryshimi që ndron këtë që ju duket që keni një vendim, pra ju e keni të paragjykuar zoti si e ka emrin ai shefi i IT-s, drejtori i IT-s, ai është sot është nën akuzë. Po. Unë nuk e quaj që është i absolutisht fajtor. Jo, folë sikur është fajtor. Jo, tha nuk duam të bëjmë avokatin. Zoti Baçi është domosdoshmë. Atëherë kjo është një komision që nuk do të thotë, kjo do të thotë, kjo është gjyqtari. Kjo do të thotë që nuk keni evidencë që të vërtetoj sot për te dyshimeve të arsyeshme që ka patur ndërhyrje në sistemin tim. Po merret me zotin Muça, po merret. Nuk ka lidhje me zotin Muça, po dhe sistemi. Po mirë, pse u ngrit komisioni i mor parlamentar? Ka indicie, sepse ka ndryshim, ka dyshim. Po patjetër, ka dyshime, pra ka dyshime që për komisionin e shëndetësisë. Komisioni për ato dy PPP e famshme. Po, një në Shqipëri nuk është se është hera e parë që ky fenomen i shëmtuar i korrupsionit i ka përfshirë qeveri apo administrat të lartë në të gjitha hallkat. Nuk është hera e parë. Por, shqyrë më në fund që kemi mundësi për të hetuar, për të parë nga pikpamja ligjore nëse ka hapësira
ose boshllëqje ligjore, vakume ligjore të cilat duan përmbushur prej parlamentit. Për sa takon Komisionit të Shëndetësisë dhe prandaj fillova prim fillim me procedura. Fillohet dhe janë krejt të përcaktuar. Për shembull, unë shikoj dy qase të ndryshme për sa takon të dy komisioneve. Ndonse Komisioni për sistemin Teams e ka ndjekur procedurën, themi në vija të përgjithshme, Komisioni i Shëndetësisë nuk e ka ndjekur. Pse? Sepse mbledhja e parë përcaktohet dhe Luani mund të ma konfirmoj këtë. Mbledhja e parë është formale, themi është për konstituimin. Konstituimin. Mbledhja e dytë është për zgjedhjen e ekspertëve nga të dyja palët dhe pastaj mbledhja e radhës është për të shqyrtuar raportet paraprake të ekspertëve të dyja palëve. Kjo pjesë nuk ka ndodhur në Komisionin e Shëndetësisë akoma. Pra jemi në fazën sepse nuk ka interes zotë Krasa. Jo, ka interes shumë të madh. Se të gjithë që në fillim e dinin që nuk do prodhonte gjë. Partia Socialiste, Partia Demokratike ka paraqitur ditën e enjte në orën rreth orës 4:30 pasdite, më fal të mërkurën të javës kaluar, raportin paraprak. Ndërkohë jam i bindur që brenda javës që sapo fillon nesër, edhe Partia Socialiste, ekspertët e Partisë Socialiste do të paraqesin raportin e tyre dhe atëherë do të thotë që ka bazë ligjore për të mbajtur një mbledhje të komisionit. Por të bërë mbledhje. Po sepse nuk ka pasur arsye për të mbajtur mbledhje dhe mbledhjet luan paraqit. Jo, mbledhjet caktohen dhe ikën. Para mbledhjet nuk caktohen as në takime në rrugën Mustafa Matohiti, nuk bëhen as në Facebook. Po jo, po kjo është realiteti. Unë po them realitetin. Është komision që besoj që kam bërë procedure, procedurë që duhet ndiqet. Po, po ndiqet. Pse ndiqet te sistemi Teams? Te Komisioni për sistemin Teams. Është ndjekur. Dhe përsëri u kontestua fuqishëm me mbledhjen e tretë dhe lanë mbledhjen gjysëm dhe nuk përcaktuan datën e mbledhjes tjetër, pse se ishin mbrapa në mënyrën se si sjell majoranca tek komisioni tjetër hetimor. Pra duket sheshit që do krijojnë se s'bën përplasje, duan me se s'bën përplasje. Duan që të ketë përplasje të pakuptimta, të devijojë mbledhja e komisionit hetimor parlamentar, mos të fokusohet te hetimi i çështjes, po të fokusohet tek përplasjet e procedurës, tek problemet me ekspertët, se me ligjin e ri të miratuar në mënyrë të njëanshme kemi dy ekspertë nga opozita dhe dy nga majoranca dhe çfarë pretendoni çfarë pretendoni ta të na akuzosh ne për procedurën, ndërkohë që ne edhe në seanca plenare nga ora 10 deri në 12 e shpenzojmë me procedurë që vetëm për procedurë nuk flitet nga kolegët kryesisht të opozitës, më vjen keq, kjo nuk është vërtet. Sepse me cilët kolegë keni fjalën zotë? Kolegët në parlament në seancën plenare nga ora 10 deri në 12 është e mirë jo kjo. Po ka fol zoti Basha për gjenocidin, po të gjithë kanë fol. Të gjithë kanë fol. Çdo deputet do të marrë fjalën për procedurë. Jo, është e drejtë, po të flasim për procedurë. Jo, po flasim për çdo gjë përveç procedurës. Jo, procedurë. Kështu që në një moment që në një komision hetimor, në dy komisione hetimore ku patjetër, ore, rregullat janë ata dhe rregullat duhen ndjekur njëra pas tjetrës. Në këtë sens ta kam unë. Po, unë jam kort jam. Po, po pse unë nuk kam asnjë arsye sot të avokatit për ata i do thirrën si dëshmitar. Pse në komisionin ton, për shembull, vet zonja Gjylameti, kur ne bëm propozimet kryetari Saliani, kryetari komisionit bëri propozimet për të thirrur kryeministin, ministrin, drejtorin e përgjithë policisë, ata kanë probleme timsi. Të thrasin ta dhe zotin Berisha, zotin Basha, tha, po i tha, edhe e shënuam. Në mbledhjen tjetër, kur paraqiti zoti Saliani, jo këta tha nuk do i therasin, do i nëzini Berishën nga shpia ju. A e propozove vetë, më i zonjë, po më bëra shaka, bëra me ironi, tha, pa ne, se mi për të ironizuar, e për të bërë shakara. Por, populli është mësuar, zoti Baqe, që politika kështu vepron, pyetjen e fundit e kam për gjithë se cilin prej jush në veçanti, ndaj do doja si përgjigje vetëm një po ose një jo, sepse jemi vërtet në limitet të kohës dispozicion. Zoti Krashi, më mirë me rithemelimin apo me PD-n e Bashës? Më mirë me opozitën, për mua ka rëndësi që opozita të jetë një alternativë dhe sinqerisht po flas jashtë lëkurës, po shumë shkurt, jashtë lëkurës deputetit, parlament është për mua shumë e rëndësishme që opozita të ketë një alternativë për shqiptarët.